Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është edicioni informativ i orës 17 këtu në RTS2. Mal Red Koceri me këngën Çmendur është fituesi i edicionit të 62 të Festivalit të Këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Kjo ishte pjesëmarrja e pare e këngëtarit të rinj nga Kosova në festival dhe fitoren ja dedikoi nënës së tij. Çmimin e dytë e mori Tiri Gjoci me këngën Në Ëndër, ndërsa Shpat Deda, një tjetër debutues në këtë festival, mori çmimin e tretë. Sa kaq votat e publikut shpallën fituese këngën e interpretuar nga Besa Kokdhima, e cila do të përfaqësojë Shqipërinë në Festivalin Europian të këngës. Një dedikim për të ëmën dhe një shëtim fitoreje, një miks emocionesh për këngëtarin fitues të festivalit të 62 të këngës në Radio Televizion Shqiptar, Mal Red Koceri. Këngat Çmendur e këngëtarit debutan në këtë festival u shpall si më e mira në mesin e 22 performancave nga 11 antarë të jurisë. Mali nuk i fshi emocionet për këtë fitore, duke shënuar kështu një ogur të mirë për të ardhmën e tij në këngë. Këngën ku mbopi zemrën se e kumë interpretu prej perspektives një personi që e du shumë, prej nonës sam. E kumë shkrujt edhe për krejt ata persona që janë të shkelun për personave tjerë që nuk i vlerësojnë, edhe që i kështë përdojnë, edhe që i përdojnë për senet personalit veta. Kështë që mos rrini me ata persona, edhe thjesht largojnë i pëtyne. Edhe në fund e mira dhe vërtet atel. Vendin e dytë mori këngëtari Tiri Gjoci me këngën Në Ëndër, ndërsa në vendin e tretë rendit Shpat Deda me këngën S'mund fitoj pa ty. Çmimi i kritikës ju akordua këngës Vetëm Ty, interpretuar nga Martina Sereshi, kurse debutantin më të mirë fitoi grupi Peter Pan Quartet me këngën Një Herë. Votat e publikut kishin një tjetër peshë në këtë edicion të Fest 62. Çmimin e festivalit të Eurovision e fiton dhe duna përfajsoj, dhe njësisht, zemrën dorë, Besa Kokdhima! Do të jetë pikërisht kjo këngë që do të përfajsoj Shqipërinë në Festivalin Europian të Këngës, që do të nisë në disa netë dedikuara në muaj maj të vitit 2024 në Suedi. Hello Europe, I'm Besa Kokdhima and I cannot wait to perform in Malmö Eurovision 2024 for Albania. Personalitetet të larta të politikës në Shqipëri dhe Kosovë ndoqën nga afër natën finale të festivalit në Radio Televizionin Shqiptar. Presidenti Bajram Begaj, kryeministri Albin Kurti me disa antarë të kabinetit të tij, krye parlamentari Alindita Nikolla ishin disa nga tëftuarit që ndoqën nga afër emocionet e festivalit. Festivali i 62 këngës në Radio Televizioni Shqiptar i bëri bash të gjithë. Disa në sale, disa të pozicionuar para ekranave të pajisjeve elektronike, të gjithë ndoqë magjinë e spektaklit final të festivalit. Interesi ishte i madh, si nga publiku i thjeshtë deri te ato personalitete që kanë lënë gjurmë në Shqipëri e Kosovë. Presidenti i Republikës Bajram Begaj dhe zonja e parë së bashku me krye parlamentaren Lindita Nikolla ndoqën nga afër festivalin. Për brityre ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, së bashku me një pjesë të kabinetit të tij qeverisës. Festivali u ndoq në sadh nga plateja e të ftuarve edhe nga Shaib Kamberi, deputeti i vetëm shqiptar në parlamentin e sapo zgjedhur të Serbisë. Të ftuarit e veçantë binin dakord në një pikë, që evenimentet të tilla shërbejnë për të bërë bashkë të gjithë shqiptarinë e janë momente kur të gjithë ndihemi si një të vetëm. Shumë bukur, shumë këndshëm. Faleminderit shumë. Ari ishte arritur për sipas përshmërive shumë kishte. Patjetër, patjetër. Ishin 23 këngë të shkëlqyeshme, të mrekullueshme dhe është hera e parë që marr pjesë live në festivalin e këngës në RTS dhe më pëlqyen që të gjithë që fituan, por ata që s'fituan. Jemi mësuar gjithmonë që futbolli na bashkon. Mund të jetë kënga kësaj herë që na bashkoi gjithë shqiptarë? Kënga shqipe është thelbësore për gjuhën tonë, për kulturën tonë dhe unë besoj që ajo ka të ardhme të ndryshme, me qenë se dinamika të ndryshme sociale gjithandej këtyre kufive që i kanë shqiptarët në Ballkan, reflektohen shumë në këngë dhe në të njëjtën kohë shkrihen duke u bashkuar ato. Shumë mirë, këngëtar të mirë, melodi e bukur, gjithçka organizuar mirë. Festivali ishte me vërtet shumë i mirë,
zëra shumë potent, sidomos të vajzave dhe grave. Vlen të përmende se festivali 62 i këngës ka thyer rekorde shikueshmërie. Ai është ndjekur në disa frekuenca të radio televizioni shqiptar në kanalin kryesor në Kosovë, Maqedoninë e Veriut e Malin e Zi, e në koreale ku do që ka shqiptar përmes platformave online si YouTube, Facebook dhe Instagram. Festat e funditit sjellin atësh shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Kjo shtun ka qenë me fluks të rënduar në pikën kufitare të Kapshticës, ndërsa më qet është paraqitur situata në Kakavi dhe Morin. Në pikat e kalimit kufitar këtë fundjavë është shtuar ndjeshëm numri i lëvizjeve. Kjo për shkak se emigrantët shqiptar janë duke udhëtuar drejt vendlindjes së tyre për të kaluar festat e fundvitit. Në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ku ne ndodhemi aktualisht, janë krijuar radhë në pritje. Kjo për shkak se pala greke është duke punuar me sportele të reduktuara. Kemi 5 orë që presim. Vini për festa për të kaluar Krishtlindjen? 5 orë për festa. Sa ditë do të qëndroni? 20 ditë. Keni pritur gjatë në parë? Kemi ardhur me taksi greke. Pastaj pasur fluks në parë? Sa dush? Mbi 5 km. Makinën e kemi mrapa. E shohim tani çfarë do bëjmë. Ndërkohë janë marrë masat e nevojshme edhe nga pika doganore e Kakavijës, në mënyrë që të përballohet me sukses fluksi i pritur i emigrantëve. Poshtë ka punuar dhe greku. Vajti një orë. Kemi ardhur qënë 3, vajti ora 4 me shqiptarë, një orë. Dhe shqiptarë punon shpejt, po është çik me drekatës. Dy sportele për makinat, një sportel për autobuzat. Aty ku erdha tash në radhë as 20 minuta, 25 minuta u punon ke greku. Shumë shpejt punovi. Makina kishte shumë. Edhe këtë fund viti, shqiptarët që vinë nga shtetet e perëndimit për të festuar festën e Krishtlindjeve dhe vitit të ri në Kosovë, janë të shumë. Si mos marrë në vendin të më i dashur, për festët e fund vitit, për t'i pa të afrën të mi. Pak me familje, me festu vitin e ri, edhe me vizitu vend lindjen tonë. Vetëm gjatë ditës së sotme kaluan drejt Kosovës më shumë se 1300 automjete që vinë nga shtetet e perëndimit dhe pak më shumë se 5600 të qytetarë. Fluks pati edhe nga ana e Kosovës drejt Shqipërisë, kryesisht qytetarët e Kosovës që lëvizin për të kaluar fundjavën. Ministri i Brendshëm Taulan Balla tha se ka qenë në kontakt me homologët në Greqi dhe Maqedoninë e Veriut, të cilët kanë shprehur gatishmërinë dhe bashkëpunimin në shtimin e sporteleve dhe punonjësve të policisë në pikat e kontrollit kufitar. Rritjet e çmimeve në tregun agroushqimor në prag të festave të fundvitit, sipas banorëve, thuajse është e përditshme. Ata ankohen për pamundësi ekonomike për të përballuar blerjet. Ardhja e festave në Kukës po shoqërohet me rritjen e çmimeve në tregun agroushqimor. Çmimet e larta vijnë re më shumë në produkte si fruta, perime dhe mishi. Blerjet duket se janë më pak të përballueshme nga pensionistët për shkak të ardhurave që kanë. Fruta perime këtu momentalisht në Kukës ka çmimet janë të ndryshme. Ti përzgjidh gat mandarina që janë 1000 lekë deri në 500 lekë. Po për disa po disa jo, kuptohet. Prag festa që një përgatit? Unë përvetë që familjes, normalisht, jam me plakën të shpia, me impresion 1.400 lek, 140.000 lek djeta, imagino se sa mund të përgatitesh. Qmimet në prag festash të larta janë, për një pjesë janë u duken mirë, por pjesa më e madhe e popullatës, e popullsisë, sidomos ranon tek pensionistat. Pensionet janë shumë vogla dhe çmimet janë shumë të larta, kështu që kjo ndikon shumë te popullata. Ai i përballoni dot? Jo, s'm po i balloj. Ai një përgatitje. Jam mbetës 60.000 lekë pension s'po ndali. Në këtë prag festash për banorët mbetet të blihen vetëm produktet e domosdoshme. Sa kaq në këtë periudhë festive, përveç policisë së shtetit edhe shërbimin zjarfikës ka shtuar kontrollet, kryesisht në ndalimin e përdorimit të lëndëve pirotehnike. Në Gjirokastër, shefja e sektorit të parandalimit të zjarreve thotë se fokusi i këtyre inspektimeve janë në minimizimet në tregje dhe në supermarkete.
Ndalimi dhe tregtimi i lëndëve piroteknike mbetet prioritet për institucionet kompetente në prag të festave të fundvitit. Edhe në bashkinë e Gjirokastrës, Drejtoria e Shërbimit Zjarfikës jo rastësisht kontrollet për parandalimin e zjarreve sipas planit vjetor për kontrollin e subjekteve si markete, supermarkete apo magazina e kryen gjatë muajit të dhjetor pasi këto subjekte janë ato ku mund të tregtohen edhe lëndët piroteknike. Aurela Çani, shefe e parandalimit të zjarreve, na bën me dije se prej ditësh kanë nisur kontrollet nga ana e tyre në bashkëpunime dhe me policinë bashkiake në të gjitha këto subjekte tregtare. Gjatë muajit dhjetor, gjatë këtyre kontrolleve, përpos kontrollit për masat parandaluese, neve bëjmë kontroll edhe për magazinimin dhe tregtimin e këtyre lëndëve piroteknike që janë të ndaluara që të tregtohen. Nga kontrollet e deritanishme sipas zonjës Çani nuk janë konstatuar subjekte që të tregtojnë lënd piroteknike. Në gjitha subjektet që neve kemi nisur të inspektojmë, nuk kemi parë dhe nuk kemi konstatuar që këto supermarkete që ushtrojnë aktivitetin në qytetin tonë të kenë të magazinuar edhe nuk tregtojnë lënd piroteknike. Neve do të vijojmë, jo vetëm në supermarkete, por edhe në dyqanet e vogla, sepse shpeshherë dyqanet e vogla janë më problematike për shitjen e këtyre lëndve piroteknike. Siç është bërë tashmë traditë, prej vitesh spektakli i fishek zjarreve natën e ndryrimit të viteve bëhet i organizuar nga bashkia e qytetit. Besimtarët katolik festojnë mes natën e 24 dhjetorit Krishtlindjen. Në vigjilje, presidenti i konferencës i peshkvore të Shqipërisë, im Zot Angelo Masafra, përcolli mesazhin e tij për paqe dhe dashuri. Me thirrjen bëni paqe dhe dhuroni dashuri arqipeshkëvi diocesës së Shkodrës, im Zot Angelo Masafra, ka uruar Krishtlindjen. Të përgatisim një botë më njerëzore, të cilën ai e do aq shumë, duke ndihmuar jo vetëm ata që kanë nevojë, por vetë shoqërinë në të cilën jetojmë. Të dashur, qoftë kjo festë lindjes së Jezu Krishtit rasti për një bashkangjitje të përsëritur personale dhe bashkësore me të, duke mësuar prej ti rregullën e dashurisë. Vetëm dashuria mund t'ia ndryshojë fatin e kësaj bote, tashmë për fat të keq të mësuar nga luftëra dhe ka shumë vujtje. Urimi im më sinqert mbi rrift të gjithë juve, veçanërisht të këtë varfërit, të sëmurët, të burgosurit, të këta që nuk shpresojnë më në një të ardhëm më të mire. Linda e Krishtit, qoftë ngushëllimi dhe paqe për të gjithë, dhe paqe në Ukrainë dhe në tokën shenjtë. Për shumë vjetë të gjithë katolikëve, ortodoksëve, të krishterëve dhe njërës për vënd të mirë. Për shumë vjetë e Zotë janë dimoftë. Në mesajin e ti të përvichëm, im Zotë Angelo Masafra, ja kushtoj paqes në fund të një vitit të shenjuar nga lufta, e cila tha i është duke prishur fëtyrën e bukur të Europës me plak të thella. Sheshi para bashkisë në Shkodër është gjallëruar nga zërat fëmijëror. Artistët e vegjël të qendrës kulturore të fëmijëve Kujtim Alia sollën atmosferë me performancat e tyre para qindra spektatorëve të pranishëm në koncertin e fundvitit. Fëmijët janë gjithnjë ata që japin entuziazëm dhe gjallëri atmosferës së festave të fundvitit dhe ashtu bëhen edhe në koncertin e organizuar nga Bashkia Shkodër dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve Kujtim Alia në shesh para qindra të pranishmëve. Veshur me ngjyrën karakteristike të festave, të kuqen e babagjyshit të vitit të ri, artistët e vegjël performuan disa nga këngët më të bukura të festivalit për fëmijë, si dhe aty për të rritur ndër vite. Grimcat humoristike, vallet tradicionale, pjesët instrumentale dhe babagjyshi i vitit të ri ishin elementët e kësaj mbrëmje, dedikuar tërësisht fëmijëve që urimin për vitin 2024 zgjodhen ta bëjnë në një mënyrë të veçantë. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar vitin e ri dhe shëndet të gjitha. Shoku e shoqja janë pasuri. Le t'i mbajmë afër vetes. Viti me ata pranë, kaloni mbar e i bukur. O babagjysh, të lutem, sa më shumë pushime të gjata e të këndshme. Uroj një vit ku të shoh, sa më shumë nëna, vajza, shoqe e motra, të pakë shtrajtuara. Ermir Zoga, përgjithësi i artit në Qendrën Kulturore të Fëmijëve Kujtim Alia, thotë se performancat në mjedis të hapur kanë tjetër bukuri. Si çdo vit, edhe si vit u përmbyll një aktivitet shumë i këndshëm që fëmijët e dojnë shumë, më thanë drejtën, edhe e presin me pa dërim,
mbrëmja tradicionale e vitit ri. Është një traditë tepër e gjatë e këtij aktiviteti. Është punu fort për me bë më të mirë në mënyrë që të gjithë të kënaqen. Qendra Kulturore e Fëmijëve Shkodër ka dhuruar përgjatë këtij viti aktivitete të larmishme duke nxitur dëshirën tek fëmijët të bëhen pjesë e saj. Sa ka ishë në vazhdo në aktiviteteve që po organizon bashkia Durrësit në këto prag festash, është edhe Panajiri i Verës, ku pjesëmarrës janë dhjetra përfaqësues të kantinave si dhe fermerë të zonave përreth. Është organizuar në qytetin e Durrësit Panajiri dytitor i Verës dhe produkteve të tjera ushqimore. Dhjetra përfaqësues të kantinave dhe punishteve që prodhojnë verë kanë ekspozuar produktet e tyre në sheshin Liria. Përfaqësuesja e zyrës së turizmit në bashki Floreta Kërtusha tha se ky aktivitet është në vazhdim në shumë aktiviteteve të tjera që po zhvillon bashkia e Durrësit për festat e fundvitit. Ktu marrin pjesë sot 15 kantina të verave, si kantina të mëdha ashtu dhe kantina të vogla për t'i dhënë një mbështetje të gjithë atyre artizanëve të vegjël, por kemi menduar edhe për një kont veçantë për ata të cilët janë prodhues të mjaltit apo kultivues të bimëve medicinale, bimëve kurative pra, dhe gjithashtu kemi menduar të sjellim suvenire që lidhen edhe me tematikën e këtij panajiri që jemi sot. Krahas verës në këtë panajir janë ekspozuar edhe lloje të ndryshme të mjaltit. Agron Kalo shpjegon rëndësinë e konsumimit të mjaltit, sidomos në këtë stin. Ne kemi këtu katër lloje mjaltrash. Kemi mjaltin e shumë lulesh të prodhuar në zonën kontinore të Ishmit dhe të Shiakut. Kemi mjaltin e marrës të prodhuar në marqinë e Tiranës dhe Baldushk. Kemi mjaltin e gështenjes të prodhuar në zonën e Tropojës dhe të Baqëllarës dhe Shkopi. Dhe mjaltin e Rigonit të prodhuar në Lepenis në marqinë e Selenicës dhe Vlorë. Gjatë panajirit, qytetarët dursak kanë padur mundësin të ndjekin edhe një koncert me këngë valle të Qendrës Kulturore Aleksandër Moisiu. Këtë vit akademik përfunduan studimet rreth 900 student në të gjitha programet e studimit në Universitetin Fan Noli në qytetin e Korçës. Trej prej tyre u nderuan me medalje të artë. Studentët tregojnë se ky vlerësim është kurorëzimi i punës dhe mundit të viteve të studimit. Tre student nga Universiteti Fan Stilianoli në Korçë u nderuan me medalje të artë në ceremoninë e diplomimit për këtë vit akademik. Andi Zhgaba është njëri prej tyre. Ai ka mbaruar studimet bachelor për matematik-fizik, teksa tregon se pas këtij vlerësimi janë përkushtimi dhe sakrificat e tij dhe atyre që e mbështesin. Përpos suksesit dhe arritjes që mund të shohin të gjithë tek një student që fiton medalje ari apo që për të cilin thuhet që del me rezultate të shkëlqyera, fshihet dhe sakrifica e padukur e atyreve që e mbështesin studentin, familja, miqtë, të afërmit, komuniteti dhe i universiteti dhe i gjithë qyteti. Në fund të fundit është shpërblimi një sakrifice dhe kjo është ajo që mund të do të cilësoja si kuptimi i fitimit të medaljes. Një tjetër studente që u nderua me medalje të artë është edhe Kristel Tole, e cila ka përfunduar studimet bachelor në Korçë për gjuhë angleze dhe aktualisht kryen studimet master në Belgjik. Sigurisht që ndihem e lumtur, por edhe e kënaqur që gjithë mundi dhe puna e tre viteve bachelor u kurorëzua me sukses me anë të medaljes të artë. Falemderoj gjithë profesorët e mi për përkushtimin dhe punën e palodhur që kanë kryer me ne. Gjithashtu falemderoj prindrit e mi dhe njerëzit që më kanë qëndruar afër për suportin që më kanë dhënë. Në këtë moment të jetës time jam më së sigurt që nëse i bëm një qëllim vetes dhe punojmë fort për atë, është e sigurt që realizojmë sukses. Me medalje të artë u nderua edhe studentja Angela Lilo, e cila ka përfunduar masterin shkencor Kultur Media Editim. Gjithashtu për këtë vit akademik 13 student u vlerësuan si student të shkëlqyer dhe mbi 100 student të tjerë që mbaruan me mesatare mbi 8.5 shënuan emrat e tyre në librin e nderit të këtij universiteti. Për shkak të rreshjeve gjatë 24 orëve të fundit janë shkaktuar problematika në disa fshatra në furnizimin me energji elektrike. Në zonat e thella malore ka rreshje të dobta bore. Gjatë 24 orëve të fundit rreshjet e shiut me intensitet të ulët të shoqëruar me erë të forta kanë qenë të pranishme në qarkun e Kuksit.
Si rrëdhoje këtyre erat të forta kanë ngelur pa energji elektrike disa abonent të fshatrave të qarkut. I gjithë territori i qarkut Kukës është përfshirë nga reshe shiu me intensitet të ulët shoqëruar me erë të fort, duke krijuar problematik në energji elektrike. Në zonat e thella malore mbi 800 metër reshet e dëborës kanë qenë prezente. Nga informacioni i marrë në terren rezulton se të gjitha rrugët nacionale janë të qarkullueshme lehtësisht. Nga subjektet kontraktore ka vazhduar puna gjatë gjithë kohës për pastrimin, kriposjen dhe mbajtjen funksionale të gjithë këtyre akseve. Për sa i përket bashkive Kukës, Has dhe Tërpoj, nuk kemi raportime për ndonjë problematik emergjente. Furnizimi me energji elektrike mbetet problemi kryesor, ku ka shkaktuar ndërprerje në 5 abonent të fshatit Bele, Njësia Administrative Zapot, Bashkia Kukës, fshatrat Letaj, Qoraj, Dobrun, Peraj dhe Zgjeq, Njësia Administrative Golaj, fshatrat Myqhas, Gjinaj dhe Domaj, Njësia Administrative Gjinaj, Bashkia Has. Furnizimi me ujë të pishëm vijon të jetë normal në të gjithë territorin e qarkut Kukës. Edhe niveli i liçenit të fjerzës është arritur me reshet e ditëve të fundit. Me një buxhet total prej 213.5 milion lekësh, Këshilli i qarkut të Korçës synon që gjatë vitit 2024 të mbështesë një sër investimesh dhe projektesh në fusha të ndryshme, ndërsa përfitues do të jenë kategoritë të ndryshme qytetarësh. Këshilli i qarkut Korçë ka miratuar buxhetin për vitin 2024 në vlerë totale prej 213.5 milion lek, me anë të së cilave synohen të realizohen një sër projektesh, investimesh dhe konferencash gjatë vitit ardhshëm. Një pjesë e investimeve synohet të bëhet në bashkëpunim me Bashkitë e Qarkut të Korçës, ndërsa peshën kryesore pritet ta zënë investimet në fushën e turizmit. Një pjesë tjetër e investimeve është menduar të realizohen edhe me bashkëfinancim me projektet e Bashkimit Evropian. Ne duhet të fokusohemi në disa shtylla kyçe, siç mund të jetë përmirësimi i koezionit komunitar, përputhja e veprimeve tona me strategjinë kombëtare, bashkëpunimi i ngushtë me bashkitë, fuqizimi i rinisë, zhvillimi ekonomik, si dhe ruajtja dhe promovimi i identitetit ton lokal dhe kombëtar. Gjatë vitit 2024, Këshilli i Qarkut të Korçës do të mbështesë edhe të rinjt, të moshuarit, bujqësinë, festat dhe aktivitetet lokale, si dhe një sër investimesh në infrastrukturë, apo edhe në monumente e simbole të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Për të kursyer sa më shumë energji elektrike dhe për të reduktuar faturën, konsumatorëve shqiptar ju ofrua instalimi i paneleve diellore për ngrohjen e ujit me financim 70% nga buxheti i shtetit. Ky plan i Ministrisë së Energjisë rezultoi me interes, ndërsa së shpejti pritet të hapet thirrja e dytë për aplikime për të përfituar këtë lehtësi. Për të reduktuar konsumin e energjisë elektrike konsumatorëve shqiptar, ju ofrua instalimi i paneleve diellore për ngrohjen e ujit me financim nga buxheti i shtetit në masën 70%. Së shpejti qeveria shqiptare pritet të hap fazën e dytë aplikimeve për subvencionimin e qytetarëve për vendosjen e tyre, ku pritet të përfitojnë 2000 familje. Sipas qytetarëve korçar që e përfituan këtë subvencionim në masën 70%, është një lehtësi e madhe, pasi kursejnë gati gjysmën e energjisë harxuar më parë për ngrohjen e ujit. Një vit që kam, pranvera është shumë e mirë për neve. Nuk djegim shumë elektrik, me anën e diellit neve jemi të kënaqur. Paguanim në 40, në 30, tash i paguam në 20, 25. Në dimër edhe e mbyllim do njërë se ngricat këto dhe ngrinë paneli, kështu që jemi të detyruar të hapim për sëri bolieri. Po me gjitha të kur bie pak djel, e hapim dhe kënaqemi. Kjo nisë me qeverisë e ndërmarë një vit më parë, ka si qëllim kursimin e energjisë elektrike, si dhe diversifikimin e burimeve për mes përdorimit e energjisë diellore. Arqile Todhi nga Përmeti ka mbi 40 vite në kërkim të bimëve medicinale. Për 59 vjeçarin, kjo është e vetmja mundësi e sigurimit të ardhurave. Ndonse shpeshherë është përballur me rreziqe dhe vështirësi, ai përsëri nuk ka hequr dorë. Arqile Todhi nga Përmeti ka zgjedhur të mbajë ekonominë e familjes së tij me anë të mbledhjes së bimëve medicinale. Ka mbi 40 vite në kërkim të bimëve të ndryshme dhe bën mbi 5 orë rrugë që të arrijnë në majat e maleve. 59 vjeçari tregon se në çdo stin mbledh lloje të ndryshme çajrash dhe bimësh mjekësore. Cerebel, çaj mali, Morris, kamomil, aguliçe. Ajo është bima më e mirë.
që më lidhet. Po është shumë e vështirë për ta tharë, ka një cikël të vështirë, se është bimë që prishet shpejt. Todhi shprehet se interesi për bimët dhe çajrat që ai mbledh ka ardhur duke u rritur 5-6 vitet e fundit, por fitimi nga kjo punë tepër e lodhshme është minimal. Me të huajt janë një çik më ashtu ata e gjuajnë, domethënë e gjuajnë vetë, kurse me të vendit po si gjuajt e nuk të gjuajnë. Pikat e grumbullimit i marrin me çmim tepër të ulët, çka i detyron Argjilen të dalit i shesi vet bimët kurative që ai mbledh. Në grumbullim çoj un, po çoj gjëra të tjera, është rebel me shumicë për shembull. Po ata i kanë ulë çmimet. Shpeshherë në lartësinë e maleve i është dashur të përballet me sfida dhe rreziqe. Ta gjart. Të vret rufea. Të del një kafshë e egër, një ari, një gjë që se shikon. Arqilitodhi me anë të mbledhjes së bimëve kurative në malet e Dhëmbelit në Mëçkës, Postenanit ka arritur të investojë edhe në shkollimin e dy fëmijëve të tij dhe për këtë fakt ai sot ndihet mjaft krenar. Pas një ndërprerje 10 vjeçare, është rikthyer në qytetin e Lushnjës Festivali i këngës për fëmijën e edicionin e tij të 33. Në konkurim morën pjesë 15 vogëlush të moshave nga 4 deri në 13 vjeç. Në qytetin e Lushnjës është organizuar Festivali i këngës për fëmijë, edicioni 33. Në konkurim ishin 15 vogëlush të moshave nga 4 deri në 13 vjeç. Drejtuesit e këtij festivali u shprehen se për herë të parë e kanë pasur të vështirë të zgjedhin zërat pjesëmarrës në garë për shkak të numrit të madh të talenteve. Pjesa më e madhe e garuesve vijnë nga qendra kulturore e fëmijëve, e cila shërben për trajnimin profesional të zërave të rinj. Edhe pse janë shumë të vegjël, kanë punuar nga 4, 5, 6 edhe 7 orë. Dhe janë të mendosh që mosha më e vogël është 4 vjeç dhe mosha më e rritur është 12 vjeç. Kështu që mendoj që është një arritje e madhe dhe një risi, sepse ne kemi fëmijë shumë të vegjël që kanë kënduar për herë të parë në skenë dhe ata që kanë qenë vjet edhe janë rritur një vit kanë një performancë shumë herë më të mirë se do të thonë janë pjekur në skenë. Kompozitorët dhe tekst shkruesit e këngëve ishin nga të gjitha krajinat shqiptare. Në fund të garës, juria nderoi me çmimin e parë këngën Dashuria botën ta pushtoi. Gjithmonë kam dashur ta fitoj dhe kam kënduar gjithë këto vite që ta fitoj. Kam kënduar që kur isha 5 vjeç, kur vajta 9 vjeç është kova në qendrën kulturore dhe ja ku jam. Festivali i fëmijëve në Lushnjë pati një periudhë 10 vjeçare ndërprerje për shkak të mungesës së fondeve, ndërsa ky është viti i dytë rradhazi që zhvillohet nga bashkia e qytetit. Festivali Rock and Roll i organizuar nga bashkia Gjirokastrës ndezi mbrëmë atmosferën në sheshin e Çerçizit. Në skenë u ngjitën emra të njohur të muzikës rock duke përforcuar promovimin e turizmit në qytetin e Gurt. Në prag të festave të këtij fundviti, Gjirokastra ka mirëpritur mbrëmë një tjetër festival muzike. Festivali Rock dhe Rock, i organizuar nga bashkia, ngjiti në skenën e tij emrat më të njohur të muzikës rock në natën e tij të parë. Zërat më të bukur të këtij zhanri muzikor, Altin Goci, Eugen Bushpepa dhe grupi Urban Band ndezën mbrëmë atmosferën në qytetin e Gurt, edhe pse në temperatura të ulta nuk munguan të apasionuarit e kësaj rrymë muzikore që ndoqën nga afër këtë event. Synimi i këtij aktiviteti nuk është vetëm promovimi i muzikës rock, por edhe promovimi i turizmit gjatë sezonit të dimrit. Për organizatorin e këtij eventi, Kudret Aliko, organizimi i eventeve të tilla në qytetin e Gjirokastrës gjatë muajit të dhjetor janë një strategji e bashkisë së qytetit për të sjellë sa më shumë turistë edhe gjatë muajve të dimrit. Mendoj se është një atmosferë mjaft e gëzuar, mjaft e larmishme dhe me mbështetjen e bashkisë dhe në fakt kjo ka qenë strategji e bashkisë për të prurur në Gjirokastrë sa më shumë turistë gjatë këtij dhjetori që ishte pak i ftohtë, por në fakt aktivitetet, njerëzit, gjallëria e kanë bërë ndoshta një muaj të nxehtë si edhe muajt e verës. Festivali do të vijojë edhe gjatë mbrëmjes së sotme me të tjerë artistë që do të ngjiten në skenën e këtij festivali e vendosur në sheshin e Çerçizit. Ndërkohë aktivitetet e tjera kulturore do të vijojnë të organizohen nga bashkia edhe përgjatë ditëve të tjera në këtë fundvit.
Këto të nderuar teleshikues ishin materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Por para se të ndahemi, ju ftoj të ndiqni rubrikën speciale me studiuesin zviceran Christoph Baumann, i dashuruar me Shqipërinë. Pjesë e rëndësishme e ulumtimeve të tij në vendin ton janë kapacitetet e shoqërisë civile dhe medias së pavarur. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.